në situatën në të cilën ndodhet, u a bën realisht të pamundur që ata të kryen edhe shërbimet e tyre më minimale. Rritja e qmimeve dhe varfëria që thellohet u a bën të pamundur për të përdorin mjetet të tjera alternative, pasi ata nuk mund të blejnë automjet private, apo të përdorin shërbimin taksi të cilat janë te për të kushtueshme. Nuk bëhet fjalë këtu për shërbimin urban që lidh zonat më të larë këta të krye qytetit si ish komunat ku ky shërbim është praktikisht inegzistent. Bashkia e tiranës e cila shpërdoron e grabit duke paguar incenerator që nuk egzistojnë, që shpenzon miliona euro për tendera dhe asfalte elektorale, që shpenzon miliona euro për propagandë, kamera, lukës e zyrash dhe rreth 8.000 të punësuar për fshirë këtu edhe këshiltarët apo patronazhistët, nuk shpenzon asgjë për të pasu një transport normal për qytetarët e vetë. As një qytetarë sotë nuk ka mundësi që të lëviz në përkryqytet me lehtësi për mes shërbimit urban. Gjithë sinjalistika që nga tabelat e stacioneve apo tabelat të reguese për itinerarin e linjave të urbanve, nuk ka as standartin më minimal dhe nuk orientojnë qytetarët në lëvizjet e tyre. Levizja e qytetarëve, veçanërisht në orët e pas dites dhe të darkës, është thuaj se e pa mundur, pas orare që respektohen, as që respektohen gjukundi dhe lëvizja është shumë nga daltë. Kjo plage tiranës e cila është këthyre në një angst të përditëshëm për gjdo qytetarë, nuk ndryshojnë në 10 vite të qeverisjes rilindase, ndaj as një qytetar nuk mund të gënjehet më me as një loj demagogjie, apo propagande, apo show të pështirë të videokasetave teatrale të Erion Velijajt. Bashkia Erion Velijajt dhe policia e sajnë në vënd që të vendos djetra mira i gjoba, automjeteve private në Tiran, të dalet të inspektojnë nga mëngjezi deri në dark linjat e urbanve, që ata të funksionojnë normalisht se këtë kërkojnë qytetarët e Tiranës. Zgjidhja e vetme e kësaj plage dhe ankthi të përdi të qytetarve me transportin urban, do të vi vetëm pas 14 majt me largimin e erion veliajt dhe të rilindazve e patronajistve të ti nga bashkia e tiranës, duke kryuar më së fundi ato transport urban që qytetarët e tiranës meritojnë e për të cilin paguajnë miliona e miliona euro taksa. Faleminderit. nderit. zonjën Silva Saka, nga partia e